Ndaj në këtë drejtim, duke qënë që ky është një komision gjithë përfshirës, të doja shpreja dhe unë keqardhjen që kolegët e opozitës nuk janë sot prezent, por jam e bindur që do të marrin përgjegjësitë e tyre para qytetarve, votuesve dhe Shqipërisë edhe si antarë të këtij komisioni. Jam e bindur që ju antarët komisionit me kontributin e rëndësishëm për vojën dhe profesionalizmin të kryetarit komisionit, zotin Xhafaj, të cilin dua ta falenderoj, do të kontriboni maksimalisht që ky komision të mundsoj përmes analizave dhe afirmimit të arritje të deritanishme të reformave të ndërmarra dhe të rekomandoj avancimin e tyre dhe thellimin e mëtejshëm. Është detyra jonë që të lexojmë me kujdes përvojën e deritanishme të zbatimit të reformave dhe të propozojmë kuvendit dhe qytetarëve shqiptarë ndryshime ligjore dhe institucionale në mënyrë që të gjithë sektorët e qeverisjes të ecin përpara me ritmet që kërkon koha, Shqipëria euroatlantike, qytetarët dhe partnerët tanë strategjik. Demokracia mund të ndërtohet vetëm si një demokraci nën ligj dhe duke respektuar pavarësinë e degëve të saj, legjislativit, ekzekutivit dhe gjyqësorit. Zhvillimi i reformave ka nevojë për impulse të reja, ritme më të shpejta dhe proces gjithëpërfshirës, ndaj unë besoj që edhe ky komision, ju të gjithë anëtarë të nderuar të këtij komisioni jeni këtu për të mundësuar këto ritme dhe këto impulse të reja në zhvillimin e vendit drejt rrugës së antarësimit evropian Shqipëria 2030. Edhe njëherë ju uroj punë të mbarë dhe suksese dhe jam besplot dhe shpresplot që ky komision do të arrijë të gjitha objektiva dhe qëllimet që i ka vënë vendit. Punë të mbarë dhe suksese. Faleminderit kryetare për mbështetjen dhe për mesazhin.